Të nderuar shikues, rikthyem në studio, ndoqëm kështu dhe edicionin informativ të orës 15 dhe rikthehemi në studio me personalitetin edhe për ditën e sotme. Tema cilën ne sot do flasim është një temë shumë e rëndësishme dhe mendoj që ja vlen që të diskutohet pak më tepër në lidhje me teknologjinë sot. Për rëndësinë dhe rolin që ka teknologjia, lajmet e rëndësishme dhe njëkohësisht dezinformatat e ndryshme edhe për gjitha këto çështje. Kemi nderin që sot kemi në studion ton Lokman Musliu, ai është sipërmarrës i fushës së teknologjisë. Përshëndetje Lokman, mirëserdha. Përshëndetje Ariana, faleminderit për ftesën fillimisht. Faleminderit shumë, është era e parë që ndodhesh besoj në televizionin ton. Po, e vërtet. Që faleminderit prapë. Kënaqësi, kënaqësi shumë e madhe. Cila është rëndësia dhe roli që ka teknologjia, Lokman? Është nga afër këtë drejtim? Po, mendoj se kohën e fundit jemi dëshmimtar të rolit të teknologjisë në jetën tonë, duke fillu prej fëmijët drejt e më të moshuarit. Gati se çdo kush sot në një mënyrë ose në tjetër është involvuar, të them, maksimum me teknologjinë, qoftë nga celularët, laptopët për punë ose kompjuterët të ndryshë. Teknologjinë mendoj se e kemi në çdo hap që e marrim edhe mendoj se si do shkoj koha do bëhet edhe më involvut në jetën tonë, ndoshta do gjëra që deri tash ende nuk i kemi digitalizuar, mendoj se në të ardhmen e afërt ashtu siç edhe në shumë shtete tjera mendoj se janë të shkuar drejt digitalizimit. Edhe këtu te ne do të fillojmë që edhe më tepër të përparojmë në këtë drejtim. Në të kaluarën, le të themi teknologjia krahasuar me ditët e sotme dhe në të kaluarën, ka marrë një hof shumë të shpejt kohën e fundit. Pse ka ndodhur kjo realisht? Mendoj avancimi i teknologjisë gati se çdo 10 vite ka, ta them, ka nga në një zbulim. Edhe kjo normalisht mundson që adoptimi në tek njerëzit e jetë shumë i madh. Nëse i krahasojmë për shembull 20 vitet e fundit, ka pas boom të madh, për shembull para 20 viteve nuk ka pas celular. Para 10 viteve, për shembull 2010-ën ende i kishim ende kemi pas celular më të vjetër se këto tash që i kemi. Çka duhet të them se evolucioni në teknologji ndodh shumë më shpejt se sa në drejtime tjera, për shembull në ndërtimtari nuk ka pas atë shumë inovacion gjithë këto vite, ose në drejtime tjera, ndërsa në teknologji është e kundërta, gati se çdo 10 vite kemi ndonjë risi. Ato risit pastaj adoptohen në tregje të mëdha dhe pastaj vijnë tek ne. Teknologjia u mundson shumë gjërave, domethënë të adoptohen shumë shpejt. Për shembull në krahasim me drejtime të tjera ku adoptimi është më i ngadalshëm për shkak se mbaret nga ligjet ose nga shumë gjëra të tjera, ne sot e kemi, ta them, kënaqësinë nëse diçka e re ka dalë ndonjë trend ta quaj në Amerikë, këtu e kem ndoshta 24 orë mbas ose 2 ditë mbas për shkak se teknologjia u mundson atë, domethënë qasjen e informatorit është shumë e lehtë. Por megjithatë teknologjia e ka ndryshuar jetën e njerëzve. Sepse theksuat dhe ju më herët nuk është se ka pasur kaq shumë përparim të teknologjisë dhe nuk është që as shumë kemi qenë të njohur me teknologjinë. Kurse tani sigur ka ndryshuar jeta në përgjithësi e njerëzve. Ndryshimin mund ta them se ka ndodhur i dyanshëm, është edhe në aspekt pozitiv edhe në aspekt negativ. Në disa raste kemi normalisht kemi ndryshim pozitiv, për shembull avancime që janë bërë në fusha të ndryshme, siç e përmenda më herët, ndërsa në aspekte negativ do ta kisha marrë se kemi edhe shumë pasoja, si ta them, si shkas abuzimi i teknologjisë, sidomos tek fëmijët që e përmenda më herët. Por nëse marrim vetëm anën pozitive, që dua të fokusohem aty, nëse marrim vetëm anën pozitive, mendoj se për arsye, si që përmenda, se adoptimi ka qenë shumë i lehtë, kjo ka mundësu edhe avancimin shumë të shpejt, asaj për shkak se adoptimi është shumë i lehtë, gjdo gjë e re që del, ne këtu e kemi shumë shpejt, në krahasim me shumë gjëra tjera. Në qoftë se i vendosim, le të themi në peshoj anët pozitive, apo përparësit dhe anët negative, apo disavantajet, nga do të kishë januar më tepër sa i përket teknologjisë. E kuptova, në fillim ju theksua që më tepër duhet të anë ka ana pozitive, dhe sigurisht në kanë ndryshuar jetën edhe për të mirë, shumë kontakte kemi arritur që t'i ruaj me shoqërin, dhe shumë pozitivitetet të tjera, shumë informacione realisht në mund të marim nga interneti, por në anën tjetër humbim shumë ko, fëmijet, sidomos atë që përmendët ju pak më
herët tek fëmijët ndikon dhe goxha shumë kohën e fundit, sepse ju mundson që gjatë gjithë kohës të qëndrojnë në internet, sigurisht që duke te kaluar limitin e caktuar dhe padyshim që ka pasoja edhe në sistemin nervor, edhe në të tjera sisteme. Megjithatë, është mirë apo nuk është mirë që ka marrë një hof kaq të madh teknologjia, sipas jush? Un mendoj se tash normalisht nuk mund gjithmonë të fokusohemi maksimum në anët pozitive, por në anët negative në shumë raste të spaku tek ato që unë kam njohuri, ka qenë si pasoj abuzimeve, të cilë mendoj nëse abuzohet me çdo gjë mund të arrijet në efekte negative. Un mendoj se ne si shoqëri duhet të fokusohemi pak më shumë ndoshta në edukimin e masës, për shembull si të shfrytëzoj X teknologjin. Kur i përmende fëmit, një këshill që mund të japë në këtë aspekt është se ndoshta psikologet ose dikush më kompetent duhet të dalë me kampanja për edukim të prindërve, se sa kohë është e mjaftueshme për fëmit të, do më thonë, të kalojnë në telefona celular ose në tabletat të ndryshëm. Normal, shfrytëzimi i tepërt i ative sjell anë negative. Prandaj në këtë, për këtë temë të caktuar, do kisha thënë se ndoshta do duhet të efortin ton të fokusojmë më shumë në edukimin e masës, se cilët janë efektet negative. Mendoj se nuk ka pas shumë kampanja në këtë drejtim, në të gjithë shtetin mund të jemë pak i sigurt në këtë aspekt, sepse nuk kam vërejtur diçka të ngjashme. Ndërsa për anët pozitive flitet vazhdimisht, që nuk është mirë, do më thënë, për shumicën e teknologjisë duhet të duhet të sqarohen të dy anët. Për shembull, edhe nga teknologjia që i përdorim çdo ditë ka edhe anë pozitive edhe anë negative. Për shembull, nga rrjetet sociale ka edhe anë pozitive edhe anë negative. Edhe unë personalisht mendoj se duhet të fokusohemi në të dyja, sidomos në edukimin për anët negative të saj. A mund për shembull të vendojmë si kusht të vetes që sot do të qëndroj kaqor në rrjetet sociale pak më tepër, apo do t'i dedikohem teknologjisë kaqor? Është diçka që nuk mundemi besoj ta bëjmë, sepse çdo gjë, çdo punë dhe çdo angazhimi joni ndërlidhet sigurisht me teknologjinë. Po, edhe në këtë aspekt mendoj se kemi ndihma nga vetë, për shembull, kur e përmend nga vetë celularët, tash ka tek versionet e reja në celularët iPhone, jam i sigurt se kjo ekziston sepse vetë e përdori, ka opsione për shembull quhen focus mode, ku e aktivizon për një orë të caktuar deri në orë të caktuar dhe nuk të vjen asnjë lloj notificationi. Mund të kalojnë thirrje vetëm nga personat të caktuar, për shembull nga prindërit ose bashkëshortja nëse është diçka urgjente. Mund të lejosh mesazhe vetëm për shembull nga WhatsAppi ose vetëm nga mesazhet SMS. Mendoj se këto duhet të përdorem vazhdimisht për shkak se të lejon të koncentrohesh më shumë në punë ose çfarë do që tu ke bër. Un personalisht në punë kur jam i kam të gjitha notifications janë të ndalura përgjatë orarit punës. Ta them, nëse është diçka urgjente normal un gjatë punës e kontrolloj vetëm emailin. Edhe ato mjetet komunikuese që i përdorim në punë, ndërsa për çdo komunikim tjetër urgjent besoj se çdo kush do thirr, kështu që thirrjet janë të hapura normal, ndërsa notifications i quaj me vërtet janë shumë penguese, ta them, në procesin e punës. Në fakt, ju përgëzoj për këtë guxim, sepse rallë kush mund ta bëj që gjatë orarit të punës të ndalë të gjitha notifications edhe të mos jetë online, le të themi, edhe në të gjitha rjetet, lirisht mund të themi. Por se cila është rëndësia dhe roli i teknologjisë, ne kemi parë pak tani edhe kohën e fundit me krizën që ka ndodhur në Ukrainë edhe mungesën e rjetit atje. Nuk jam i sigurt nëse nuk ka rjet fare apo ka probleme të kësaj natyre. Sa jam i informuar në këtë rast, për shkak se i ndjek lajmet vazhdimisht se çka është duke ndodhur atje, si edhe shumë tjerë, besoj, në shumë zona ku ka bombardime të vazhdueshme, ta them, janë goditur edhe antena komunikative, do me thënë, në disa qytete, me sa kam njohuri, nuk ka ujë, rrymë, dhe normalisht edhe ma to nuk do ketë edhe internet. Për ndryshe, interneti përqohet nga poshtë, nga toka, nëse toka vazhdimisht bombardohet, mund të ketë ndërpritje, dhe pastaj, sidomos nëse ka ndërprerje deri tek ndonjë bazë prej kush përndahet interneti, mund të ndodhë që deri kur të sanohet ai defekti, mos ketë internet i gjithë qyteti. Pastaj kemi internetin përmjet antenave, nëse antenat janë të dëmtuara, normal se nuk mund të ketë, për shembull internetin në telefonat celular, do me thonë, nuk mund të funksionojnë nëse nuk ka antena aktive. Tash së fundmi ishte iniciativa Elon Muskut, nuk e di nëse e kanë ndjekur,
interneti aty funksionon përmjet të satelitave, por prap duhet të kesh një lloj antene për të kap val me satelitin. Në tash sa u bë dërgesa e disa antenave, por prap mendoj se shkëputja nga interneti shkëput të gjithë qytetarët nga informacionet, që tash janë në kohë reale, si që din edhe vetë. Në moment që nuk e qasje në informacion, mendoj se është shumë problem. Kushtimisht ta. Po me gjithat, ndoshta edhe në disa raste edhe bëhet qëllimisht që të mos merren shumë informacionet të detajuara, se çfarë realisht po ndodh në atë vend, së mos kur ka konflikte të tila. Po ashtu, përveç kësaj pjesës për rjetet sociale, kur jemi të çështja e rjeteve sociale, edhe lajmet e reme janë një sfidë shumë e madhe për shoqërinë. Ekzistojnë lajme të ndryshme, të cilat mund të na bëjnë edhe që të ndjehemi keq për momentin, të bëjnë familjet tona që të ndjehen keq për një lajm i cili vërtet nuk është i verifikuar dhe nuk është i vërtetuar. E kjo kohën e fundit shumë ka marr hof realisht, sidomos për artistët, le të themi, ka pasur lajme të lloj-llojshme që ka vetë artistët kemi parë që nuk ka është ashtu. Pse u bërë gjithë ky hof i lajmeve të rrejshme ose dezinformatave? Do mundohem ta sqaroj me mediumin ku gjendem tani. Do më thonë, nëse këthemi 10-15 vite më parë, nuk themi më shumë, për çdo qasje në informacion ka qenë nëpërmjet mediumeve televizive, për shembull televizioni Koha, Alsati edhe televizionet tjera. Ato mediume normal kanë pas të punësuar gazetar, kryeredaktor, të cilët kanë aprovu një lajm para se të dalë në televizion. Besoj se mirë mban mend në të kaluarën kur ka ndodhur skandale në televizion, është bërë shumë e madhe për gabim, x gabime nëse është bërë në lajme. Për shkak se ka pas përgjegjësi televizioni, kryeredaktori, ka pas raste ku i gjithë televizioni ka kërkuar falje për x lajmin se kanë gabuar në një rast, ndërsa tani për shkak të teknologjisë kur jemi te efektet negative, për shkak të teknologjisë, çdo kujt ja mundson që të hapë një portal, të them. Edhe tash portale kemi, është një shaka që ne e përdorim në punë, kemi nga minimum 10 portale për person. Gjasat se do shohish portale të ndryshme, përderisa janë në Facebook, janë shumë të mëdhaja, do të thonë, nëse nuk i përzgjedh pak se cilat portale i ndjek dhe cilat jo, mund të kesh shumë portale të ndryshme. Mënyra se ato portale se si mbijetojnë edhe si fitojnë para të holla, ta them, është nga klikimet. Për të pas klikimet duhet titujt të jenë më provokativ. Për të qenë titujt provokativ, do njëherë duhet të sajosh lajme. Edhe këtu vjem të problemi i fake news-eve. Shumica e lajmeve që postohen në portale, tash nuk duhet të gjithë të ngrumbulloj në këtë aspekt, ka edhe portale shumë të mira, ka edhe portale që punen me dignitet. Por jam duke përsëritur për portale që nuk dihet edhe kush është pronari, gazetarët, ose kush e udhëheqja të portal. Shumicën e rasteve miren me tituj provokativ ose me lajme të rrashme. Ajo është për ato një mënyrë për të fituar të holla, ndërsa në anën tjetër mendoj se efekti negativ i tyre është shumë i madh për shkak se ato janë përgjegjës për shumë dezinformata, në shumë raste ato dezinformata ndoshta kanë shkaktuar jetë, nuk e di, ka shumë efekte negative ajo punë. Nuk e di, për portalet nuket nuk ka ligj që mund të dënojnë lajmet e reme dhe pikërisht kjo ndoshta i bën më të lirë që të veprojnë ashtu siç duan. Po, e vërtet është se nuk ka ligj, deri tash nuk ekziston, edhe më duket, nuk jam i sigurt, më duket se jemi ne tek ajo lista e shteteve të vetme që nuk ka ligj për portale. Mendoj se në nivel institucional kjo punë mund të rregullohet shumë lehtë, tash ndoshta nuk do mund t'i ndalin komplet, ato është pa imagjinueshme t'i ndalish. Por mendoj nëse sillen disa ligje, sidomos për ta them për mediumet në Maqedoni, ndoshta do ishte më mirë. Edhe gjatë pandemisë, infodemia, le të themi, apo lajmet e reme kanë luajtur një rol shumë të jashtëzakonshëm, besoj negativ në psigjikën e qytetarëve, të cilët gjithashtu ishin të ngarkuar me çështjen e pandemisë. Si ka ndikuar nga ajo që ju keni parë tek qytetarët pikërisht këto, si ka ndikuar në fakt këto lajmet e reme gjatë kësaj periudhe të pandemisë? Tash ta them në momente e krize, qoftë ajo pandemi, qoftë luftë, qytetarët gjithmonë kërkojnë, ta them, një realitet tjetër nga ajo që janë duke përjetuar. Kjo është pak edhe në aspektin psikologjik, nuk duhet të hyj në ato tema, por mendoj se çdo kush gjatë asaj kohe ka kërkuar ndonjë lajm që të shohet diçka tjetër nga ajo që është duke ndodhur, që është normale, është instinkti jonë si njerëz të shohim disa burime të ndryshme dhe të arrim deri në një konkluzion.
Në kohën e pandemis, këshilla ime e vazhdueshme gjatë shoqërisë familjes ka qenë që të kenë kujdes nga ku informohen. Në kështu raste, ta them, në kështu raste e pandemi ose lufte, për shembull, në Ukrainë, është shumë e rëndësishme nga ku vjen lajmi, për shkak se manipulimi me lajmin mund të jetë shumë i lehtë. Për kohën e pandemis, jemi, besoj se jemi dëshmimtarë se ka ndodhur, ka pas një infodemie shumë e madhe, edhe mendoj se arsyet e vetme të asaj kanë qenë monetare, shumë persona me X portale kanë fituar shumë të holla nga ato klikime, për shkak se e kanë shfrytzuar atë momentin e panikës tek popullata, edhe personalisht kam info nga njerëz që njoh që kanë pasur ashtu portale, shpesh e përmendin se në kohën e pandemis klikimet kanë qenë shumë të mëdhaja për shkak se çdo qytetar ka qenë, ta them, i lidhur për asaj, edhe çdo lajm i ri ka qenë arsye për të klikuar, që nuk ndodh tash, për shembull. Po megjithatë gjatë pandemisë e kemi parë edhe vlerën e teknologjisë. Për shembull, po të dëshiroje të pije një kafe me një mik apo mike, nuk mundesh për shkak të masave të COVID-19-s, por megjithatë mundesh që të shihesh përmes rrjeteve sociale të ndryshme. Edhe kështu që besoj që ka pasur edhe një përparësi të mirë gjatë pandemisë teknologjia. Mësimi online pastaj. Po, para pandemisë ishte e paimagjinueshme të thirrish dikënd edhe t'i thuash a mund të shihemi në Zoom sot në ora 4 se nuk mund të vi në Shkup. Ishte diçka absurde. Unë për shembull personalisht kam disa klientë që punojnë në Shkup, edhe para pandemisë ishte e pamundur t'i them a mund të shihemi online. Me disa klientë, me disa ishte okay. Ndërsa pas pandemisë, për shkak se adoptimi ishte shumë i madh i teknologjive, të gjithë e dishin më çka është Zoom, Google Meet ose Skype, edhe ishte shumë okay t'i thuash dikujt mund të shihemi online sepse nuk mund të vi. Edhe unë sot e kësaj dite, edhe pse nuk ka pandemi, por disa ditë me vërtet jam shumë i zënë, edhe disa takime nuk mund të shkoj fizikisht, edhe i zhvilloj online, edhe është shumë okay me ato, edhe kjo është një nga ato, ta them, anët pozitive në fushën e biznesit tim që e kemi pa pas pandemies. Mësimin online, keni parë sigurisht edhe atë nga afër. Si e vlerësoni gjatë pandemisë, si ka qenë? Ka qenë në nivelin e durë, apo ende nuk jemi aqë sa duhet të vetëdijsuar në këtë drejtim? Do ta kisha thënë se ka qenë mbarur nga persona, ta them profesor, mësues individual. Kam dëgjuar raste ku kam punuar shumë X profesora, mësuese, por edhe kam dëgjuar edhe raste ku nuk është punuar as pak. Mendoj se ndoshta kjo puna e pandemisë, mësimin online tek vendi jonë ka kapur pak në panik. Ndoshta teknologjikisht arsimi nuk është aty ku duhet, edhe ajo pak shkaktoi disa konfuzione që pastaj duheshte profesorët të vetë organizojnë në shumë raste. Këto gjëra nuk ndodhen në shtete tjera, për shkak se adoptimi i teknologjisë në arsim ka qenë më i hershëm. Edhe tek ato ka qenë e re mësimi online, për shkak se nuk kam pasur nevojë, por adoptimi i teknologjisë, për shembull notat, mësimet, ligjëratat kanë qenë online para shumë kohësh. Një gjë që ne nuk e kemi pas. Edhe në moment që mendoj notat i kemi pas, ama nuk ka qenë deri në nivel. Edhe në moment që erdhi puna e pandemisë, përveç faktit që duhet mësimi të zhvillohet online, nxënësit duhet edhe detyrat i dorëzojnë, duhet materialet i marrin online, do të thënë automatikisht ajo kompleksiteti i mësimit online, do të thënë progresivisht rritet, për arsye se shumë gjëra më herët nuk e kemi pas. Edhe neve për shembull nuk na ishte kujtuar më herët që mund të kemi mysafir përmes rrjeteve sociale, për shembull përmes aplikacioneve të ndryshme ku virtualisht mund të zhvillonim intervistat, më herët kjo nuk na ishte kujtuar. Kështu që ra kjo pandemi dhe neve na mësoi edhe shumë gjëra të tjera, sepse kishim tema që mundi trajtonim për shembull me mysafir që nuk janë prej vendit ton, e që neve nuk na kishte shkuar ndërmend që mundeshim përmes mënyrave të tilla që ti kemi pikërisht ata mysafir që ne i doni, për shembull nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo edhe më lart. Por megjithatë teknologjia është një sfidë edhe për leximin klasik, le të themi. Kemi pasur edhe intervista të tjera dhe është vërtetuar që sot pak dëshirojmë të lexojmë një libër më mirë online, sesa të lexojmë atë librin klasik apo të zakonshëm përmes fletave. Është kjo një sfidë realiste edhe për leximin në letër? Po, ndoshta, unë personalisht ka kohë që nuk lexoj libër fizik, për shkak se kam një tablet që është për lexim, Kindle, që është e Amazonit.
A jam, për shembull, të mundson shumë let të ndryshosh disa libra, të them 4 ose 5 libra mund të ndryshoj për një herë edhe më ofron shumë opcione tjera, për shembull, nëse dua diçka të ruaj, mundem prej aty edhe pasaj të më dal në kompjuter e njëjta. Nëse dua diçka të kërkoj në internet duke lexuar librin, mund ta bëj edhe atë. Një gjë që nuk ta ofron libri fizik, por edhe i kuptoj të gjitha ato që nuk mund ta lënë librin fizik për shkak se është ajo lidhja që e kanë ta them me librin, prap më varet nga sa je komfort me teknologjinë dhe sa jo. Pa, kurse për teknologjinë, cila është sfida më e madhe? Prap do i kisha thënë se ndoshta adoptimi. Sfida më e madhe është njerëzit të adoptojnë teknologjinë ashtu si është e menduar, ta them më mirë, për shembull, nëse teknologjia përdoret për ato shkaqe që është e menduar, atëherë shumë okay është, dhe mendoj se adoptimi është një ndër sfidat më të mëdha. Teknologjia të reja ka gati se çdo ditë, edhe çdo problem i tyre është adoptimi i masës. Pse vendoset që të studioni këtë drejtim? Kishte një arsye të veçantë? Po, lidhjen me kompjuter kam pas shumë herët, tash është pak tem klishe kjo, të gjitha ato që mirën me IT e thuajnë të njëjtën, por lidhjen me kompjuter kam pas shumë herët si fëmijë, ta them. Edhe një lloj shumë herët e kam ditë se dua të vazhdoj shkencat kompjuterike, më diku klasë 8 vit i parë kur kam qenë e mbaj mend të kam biseduar me të shtëpisë dhe u ka thënë se në fakultet do vazhdoj shkencat kompjuterike. Edhe prej atëherë mendoj jam marr me programim, jam marr me kompjuter vazhdimisht. Lidhjen e kam atë lidhje që krijova atëherë, ta them, e kam vazhduar deri sot, nga ajo pastaj nga studimet, fillova me punë fillimisht privat, pastaj fillova të punoj vetë me klientë tjerë dhe pastaj hapa edhe kompaninë time, ku edhe punoj së bashku me kolegë tjerë. Uroj që të keni dhe shumë suksese edhe më të mëdha në këtë veprimtari në të cilin dhe jeni nisur, meqense është një drejtim specifik dhe nuk ka guxim çdo kush që të studioj për këtë drejtim dhe të punoj në këtë drejtim. Realisht më tepër gjinia maskullore e pëlqen këtë drejtim dhe mund që ta bëj, megjithatë ndoshta ka edhe vajza që merren me drejtime të tilla. Ka bile ne vazhdimisht i inkurajojmë që edhe vajzat të bashkangjiten në këtë për shkak se ka nevojë, domethënë, ta them nga të dy gjinit, në këtë drejtim tash kërkesat për programues janë shumë të mëdha kohë në fundit. Mundësia të punosh për firmë, për kompani të jashtme janë shumë të mëdha. Nuk ke bariera të tregut, për shembull, mundesh nga Maqedonia të punosh për në Gjermani, rrogat mund të them se janë tek më të mëdhajat në krahasim me industri tjera, kështu që mendoj se si profesion është goxha i mirë për ato që me vërtet mendojnë se mund ta bëjnë. Të flasim edhe pak për fëmijët dhe teknologjinë, meqense është thamë një e mirë shumë e madhe për njerëzimin, por megjithatë duhet të kemi kujdes se kur dhe si e përdorim atë, patyshim që edhe për fëmijët ka një rol shumë të rëndësishëm. Kemi shumë anomali që mund të shfaqen si pasojë teknologjisë realisht. Çfarë do ju kishi këshilluar prindërve? Unë personalisht në biseda me prindër që i njoh ose që njihem, zakonisht jam ai që edhe se njihem në shoqëri si person që adhuroj teknologjinë, zakonisht shokëve që i kam prindëruar rekomandoj që spaku deri në moshën 3 ose 4 vjeçare të kenë qasje shumë të limituar në, domethënë, me teknologjinë, me tablet ose me celular. Arsyeja është se tash nuk doa të hyjë në temat zhvillimit të trunit, të trurit ose ato, por mendoj se ajo është koha vitale për një fëmijë dhe nuk është bash pozitive që jasin teknologji. I kuptoj anët pozitive që shumë i përmesin mësimi i gjuhës angleze ose përdorimi i teknologjisë, ndoshta duken atraktive fillimisht, por kam parë shumë raste kur ka sjell shumë pasoja negative nga ajo. Unë mendoj se teknologjia është e mirë kur shfrytëzohet me orar, sidomos në atë moshë. Nuk them mos i përdorin hiç, por ndoshta duhet të jenë shumë strikt në punën e orarit, edhe ta them të jetë diçka sikur të jetë diçka si e përdorën një herë, ta them një orë në ditë, edhe mendoj se është okay. A mendoni që duhet të mbahen pak më tepër trajnime në këtë drejtim për edukimin e qytetarëve, ndoshta emisione edukative për edukimin e tyre se si ta përdorin teknologjinë, kur ta përdorin dhe si ti shmangen së të pak? Po, mendoj në këtë aspekt ka nevojë për shumë punë.
domethënë, ta them punë të pandalshme, vazhdimisht me prindërit. Unë nuk i fajsoj asnjëherë prindërit për shkak se ata nuk kanë informata për këtë. Duhet të ketë edhe ka institucione kompetente, tunis nga Ministria e Shëndetësisë edhe shumë ministri tjera, duhet të punojnë vazhdimisht në kampanja për rritjen e vetëdijesimit tek prindërit, tek nënat, sidomos se për qasje në teknologi që u alojnë fëmijëve të tyre. Tash jemi me fat nëse ka vetë shumë studime që janë bërë me fëmijë që kanë përdorë teknologji dhe mendoj mund të marrim shumë statistika, në bazë ative statistikave mund të dilet me programe të ndryshme. Edhe prap do kthem te mendimi më pashëm që e kisha se mendoj se përdorimi normal, përdorimi me orar të caktuar asnjëherë nuk është problem, por normal, abuzimi sjell gjithmonë pasoja. Pa. Megjithëse përmendëm pak më herët për dezinformatat dhe lajmet e reme, harrova të pyes që si arrin që kaq shpejt të përhapen këto lajme pikërisht nga portal në portal apo nga rrjetet sociale, aq shpejt, domethënë marrin dhe janë bërë aq shumë virale, saqë për një kohë të shkurt lajmin mund ta kesh edhe si top tem në të gjitha portalet. Prap do ta them se kjo është thjeshtësia që ta ofrojnë rrjetet sociale. Një kohë për të shpërndajt lajmi është dash në mënyrë gojore, unë të shkoj t'ja tregoj një shoku, pastaj shoku një shoku tjetër, domethënë shpërndarja e informacionit ka qenë në, ta them, në mënyrë më tradicionale ka qenë më e ngadalshme. Tash është shumë e thjeshtë. Për të shpërndajtur një informacion vetëm duhet të klikoj share edhe ta selektoj cilit shok ose nëse duhet ta shpërndaj në murin tim, ta shohin krejt shokët. Edhe pastaj është ajo në është ai wave effect që quhet, do të thon efekti dalgëve. Që parasysh kur e hudh një gur në edhe dalgët që krijon, e njëjta është me lajmet. Për shembull, në momentin që e bëj share, për shembull un kam 1000 shok. Unë e bëj share nga 1000 shok, ndoshta të shohin 400. Dikush tjetër do ta bëj share, ai ka edhe 1000 tjerë edhe shpërndarja është mendoj mund të jetë edhe si e përmendë për 5 minuta, për një orë. Shumë e shpejt. Dhe për fund, Lukman, cila është porosia jute? Fillimisht ata cilët dëshirojnë të merren me këtë drejtim. Çfarë duhet të kenë parasysh? Është drejtim i rëndë, i vështirë, nuk është i lehtë, po, mund është, duhet. Po prap, mendoj se un prap jam shumë pozitiv në atë aspekt, mendoj se me punë mund të arrihet. Dua ta, domethënë nuk e di se është stigmatizuar pak drejtimi jon se të duhet shumë matematika për po. Të qenë mirë në IT. Për disa drejtime, po, është e vërtet, për IT janë brenda vetës parashesh shumë drejtime tjera. Kështu që nuk do kisha thënë se është e patjetërsueshme, është okay ta dish, do të ndihmon, por nuk është patjetër. Ka edhe shumë drejtime tjera ku mund të mirësh me IT ose me programim, edhe nuk ke qasje direkte. Nuk ke qasje direkte me matematikë. Tash ndihmon ta kesh, po, por nuk është patjetër, ta them. Përveç asaj mund të them se mjafton vetëm puna edhe të jenë të motivuar në atë drejtim, mendoj se mund të arrinë sukses. Dhe për fund, porosia tjetër për gjithë shoqërinë për përdorimin e teknologjisë me kujdes dhe në kohë të kufizuar? Po, ajo ngelet e vetme këshilla ime në atë temë. Lukman, unë falenderoj shumë që ndave sot nga koha për të qenë pjesë e misionit ton. Realisht duhet shumë tema të tilla të trajtohen dhe fatkeqisht janë në numër të vogël ata cilët mund të flasin për këtë drejtim, kështu që unë falenderoj shumë dhe uroj që të ardhmen të trajtojmë dhe tema të tjera që do të jenë në interes të qytetarëve. Faleminderit edhe ti fillimisht për ftesën edhe për bisedën e këndshme për këtë temë. Faleminderit edhe një. Ndërruar shikues, pra ishte edhe kjo pjesa me personalitetin e ditës, ju vazhdojnë të qëndroni dhe më tutje me ne, pason bloku i fundit publicitar.